shëndeti mbi të gjitha, thonë të moshmit, dhe falë të gjithëve ju, sot mbi të gjitha është krenaria legjitime për bilancin e drejtueshëm të kësaj përpjekje kombëtare në funksion të mbrojtjes së shëndetit. Së dyti, ju a them sot, se sa keq do të ishim, po të mos kishim bërë gjithçka kemi bërë deri këtu, sepse duhet ju them se teksa po fillojmë të hapemi, nuk duhet ta harrojmë për asnjë moment se secili, çdo njeri prej jush, duhet jeti i vetëdijshëm që bilanci i sotëm mund të përmbyset nëse ne harrojmë që armiku i padukshëm është mes nesh, është kudo, është në çdo moment i gatshëm të përfitojë nga gabimi më i vogël që dikush bën. Prandaj edhe ne vendosëm një kornizë të re masash ndëshkuese penale dje në Kuvendin e Shqipërisë. Ka disa tipa që jeta më ka mësuar që nuk ndryshojnë dhe nuk reflektojnë në asnjë kohë dhe për asnjë arsye, sepse nuk i lëm mlefi, ignoranca, ligësia natyrale, apo vetdia e gabuar se mund të japin mend të tjerëve dhe janë më të zot se cili do kryeministër dhe cila do qeveri e mundshme. Këta tipa qofshin ngelca tipik me profil falso në Facebook, apo qofshin analist me profit lartë në Skype, që jo vetëm janë gjithnjë kundër, po janë njësoj në gatishmërinë për të akuzuar, u hodhën përpjet për të mbrojtur demokracinë. Nga çfarë? Nga mbushja e një vakumi në kodin ton penal, i cili deri dje ishte i vetmi kod penal në Europë pas një rresht për një situatë epidemie. Nuk kam asnjë problem me ta. Problemin ata e kanë me veten, dhe jo unë, po as Zoti nuk u asgjë dot derisa të kenë frymë. Arsyeja pse po flas për ta lidhet me nevojën që t'ju siguroj dhe t'ju kërkoj të më besoni se kodi penal për situatën e epidemisë ka vetëm një qëllim: mbrojtjen e jetës dhe të shëndetit tuaj, të familjes suaj dhe të popullit ton nga abuzimet që mund të kërcënojnë dhe rrezikojnë drejt për drejt secilin prej jush, secilin prej familjeve tuaja dhe shumë të tjerë rreth e rrotullt jush. Sot duhet ju jap një provë thjesht për faktin se ndëshkimet në këtë situatë nuk janë asnjë dëshirë e shpirtit tim diktatorial, asnjë plan i mendjesime për të bërë si Enveri, siç më akuzojnë ata tipat e lartë përmendur, por thjesht një domosdoshmëri për ta forcuar unitetin e disiplinën kolektive në të luftë ku një pakic krejt e vogël nuk mund të lejohet të gryej forcën e madhe të rezistencës popullore ndaj këtij armiku të padukshëm dhe të hedhë në lumë gjithë të përpjekjet e përbashkët duke mbjell vdekjen në trupin e njerëzve të pafajshëm. Janë ekzekutuar deri tani 7.107 gjoba për këmbësor dhe 1.941 gjoba për drejtues automjeti, të cilat janë shoqëruar me pezullim të lejes drejtimit për 3 vjet dhe bllokim të automjetit. Ne sot kemi vendosur mos ekzekutimin e të gjitha këtyre gjobave dhe kthimin tek gjobiturit të të gjitha patentave dhe të të gjithë mjeteve të bllokuar. Javën e ardhshme, me hyrjen në fuqi të kodit të ri penal për situatën e epidemisë, të gjithë qytetarët pa përjashtim le të startojnë të gjithë barabartë në fazën e dytë të kësaj lufte, kur hapja graduale do të shoqërohet patjetër edhe me mundësinë e ndëshkimeve shëmbullore për cilat nuk do të ketë më asnjë kthim pas. Le të themi çfarë iku dhe në fundit
edhe ata të cilët gabuan, le të marrin të drejtën e të qenit të padyshuar, si të pabindur apo si të papërgjegjshëm, dhe thjesht le të kthehen si të gjithë tjerët në të njëjtin start. Ama kush nuk do të dojë të jetë njësh me interesin e popullit dhe të vendit, do ta paguaj me të gjitha pasojat tani më të rënda edhe penale që parashikohen nga çka miratuam dje në Kuvendin e Shqipërisë.